kur janë fëmijët që mund të jenë të prekur për autizmin ose jo. Autizmi për edhe pse është folur shumë për autizmin, merret si dram ose supozohet si dram. Edhe ka të vështirë ndonjëherë ta pranoj. Por që kur janë probleme të komunikimit, përgjithsisht është vetë prindi që kërkon ndihmën, edhe kur i thotë për teknologjinë do mundohen t'ia heq ose do ja heq ose ja kam hequr, nuk është si problem. Në kurse raste, autizmi the vazhdon të jetë ende autizmi perceptohet si dram. Edhe i duket sikur e ardhmja e fëmijës vet këtu ka ndaluar në momentin që specialisti për katës të vendos ose të pranon diagnozën autizmit dhe i shëmbet të gjithë bota. E njohin autizmin sot? Po, është folur nga ata që pyesin çfarë është. Është folur shumë edhe ka një lloj informacioni, por përgjithsisht ndodhet edhe nga tresa. Prindri duke qenë është ajo që doktori e di shumë mirë sindroma e studentit mjekësisë. Duke mos qenë pjesë e fushës mjekësisë, futen në internet, lexojnë materiale, ndoshta edhe materiale serioze, por që nuk arrin t'i zbërthejnë, siç duhet edhe çdo shenjë që shikon dhe fëmia thotë ja këtë e ka, këtë e ka, këtë e ka, edhe fëmia është i sëmurë ose është me çrregullim. Një batutë shpesh me pacientët i them mos i beso shumë doktor Google-it. Sepse do të çojnë rrugë gabuar. Ka shumë informacione të sakta, po ka edhe gjëra që nuk qëndrojnë. Patjetër. Por edhe kur qëndron prapë i krijon atë. Ka dhe mime tani këtë që pash një ikë sëmundi, pash një ikë shumë po vëllë kona pas një sëmundi. Që zërgjë që studion e duke sërë ka vetë. E ndjen të këthmija për shumë që nuk ka fjallor, sepse nuk ka prindi fjallor, së është prindi i paletzuar. Por kjo pa diskutim që nuk është ere, ajo është mëse normale në familjit që ka një komunikim më të varfër edhe fëmija predispozitën e kanë që të ketë një fjallor më të varfër ose që shkon më tepër drejt tensionit ose dhunës. Më vjen që kemi fëmijë që rritën në familje të kulturuara me një fjallor shumë të zgjeruar ose nivel kulturor më të lartë, normalisht që edhe fëmija do të pasqyrojë. Pra reflektohet thua tek fëmija. Pa diskutim. A ka prindër që thonë që nuk kam kohë, pra për shkak të punës time, të angazhimit të dy partive, nuk kemi kohë. Dhe prandaj fëmija nuk komunikon. Këtu çfarë do të themi? Është shumë e vërtetë që shumica e prindërve, sidomos çiftet e reja, kanë kohën shumë të limituar. Por unë u këshilloj gjithkohës që gjysmëore mjafton. Momentin që fëmija shkon në çerdhe nga ora 8 deri në 4 ose nga ora 7 deri në 5, varet se si janë edhe oraret e punës prindrit, mjafton që ai të komunikojë të paktën 30 minutësh me fëmijën nga ora 5:30 po themi deri në 6 ose të krijoj një lojë për 30 minuta apo 40 minuta, prap e ka bër efektin e vet. Fëmia ka kaluar një kohë efektive me prindin. Do duhet ishte më tepër. Paktën 2 orë mbasdite. Por që gjithsesi fëmia e ndjen prindin afër, krijohet komunikimi me prindin, mundet që tregoj se çka ka kaluar vet prindi gjatë ditës, që të marrë një informacion nga fëmia. Që nesër pas nesër, nëse fëmia ka një problematik ose bie prej bullizmit në shkollë, në kopës ose në shkollë, por përgjithsisht është mosha e shkollorit. Po. Ai këtë gjë ta ndaj me fëmijën dhe nesër pas nesër nuk i thot dot që ku ishe ti kur un kam pasur këto probleme në shkollë. Ti s'ke qenë asnjëherë për mua, ke qenë vetëm te puna, leku, por mua këtu s'më intereson, më intereson shpirtëroria ime. Po momentin që dramën, momentin e ballafaqimit të që ndodh në adoleshencë, po. Po, momentin që thash, prindit dhe fëmija e kalojnë të paktën 30 minuta, thash, efektive, mund të krijojnë ura komunikimi shumë të mira mes tyre dhe të jetë një familje e bashkuar, ose më e lumtur, më e paqet.